Territori I Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një mot I qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale do të jetë 11 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond në drejtim juglindor. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijon. Mitrovicë 2 deri në 8 gradë Celsius. Podujev 1 deri në 6 gradë. Skënderaj 0 deri në 7 gradë Celsius. Pej 3 deri në 8 gradë. Prishtin 1 deri në 6 gradë Celsius. Gjakov 4 deri në 11 gradë. Malishev 3 deri në 10 gradë Celsius. Gjilan 0 deri në 9 gradë. Ferizaj 1 deri në 9 gradë Celsius. Kaçanik 1 deri në 7 gradë. Prizren 3 deri në 9 gradë Celsius.